Java e listave, nga Roland Qafoku. Kjo pritet të jetë java finale e startit të procesit të zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit. Sipas KQZ-s, më 8 mars është afati i fundit që partitë politike duhet të kenë dorëzuar të gjitha listat e kandidatëve për deputet. Kryetarët dhe bashkëpunëtorët e ngushtë janë duke i dhënë dorën e fundit këtyre listave dhe pas 7 ditëve, ne do të mësojmë jo thjesht për emrat, por për vlerat që bartin ato emra. Pas shumë debateve, deri i hartimin e një ligji të posaçëm të dekriminalizimit, pritshmëria për këtë lista është ndoshta nga më të mirat, por jo vetëm për arsye të këtij ligji. Presioni ndërkombëtar, veçanërisht ai amerikan këtë herë, duket se është ekstrem kur prej disa muajsh, ambasadorja Yuri Kim nuk ka lënë rast pa i mëshuar listave të pastra. Alarmin e parë, ajo e dha 9 muaj para zgjedhjeve, në korrik 2020, teksa në llogarinë e saj në Twitter shkroi: "Paralajmërim, ndërsa partitë përgatiten për zgjedhje, liderët do të mbajnë përgjegjësi për ata që garojnë nën flamurin e tyre. Ju lutemi, skanoni kandidatët tuaj. Mos i fyeni votuesit, mos e dëmtoni demokracinë, mos nxitni korrupsionin." Nisur nga kjo panoramë, pritet që në këto lista të mos ketë personazhe me të kaluar të errët. Pritet të mos ketë bashkëpunëtor të sigurimit. Pritet të mos ketë personazhe me probleme me drejtsinë. Pritet që në to të mos ketë ignorantë që nuk din të lexojnë as fjalimet. Pritet që këto lista të paktën formalisht të pastrojnë një herë mirë politikën shqiptare nga të fortët, të inkriminuarit dhe ata që diplomën e kanë marrë në një universitet fantasma. Janë 10 pritshmëri nga politika nga këto zgjedhje që pavarësisht fituesit mund të quhen fitore e madhe pas 30 viteve nga rrëzimi i komunizmit. E para, parlament pa sigurimsa. Të paktën formalisht, parlamenti i dal nga zgjedhjet e 25 prillit pritet të jetë më i pastër i postkomunizmit, i pastër në aspektin e lustracionit. Ne tashmë kemi një ligj që çdo politikan e aspiron për deputet mund të verifikohet nëse ka qenë ose jo bashkëpunëtor i armës së shërbimit sekret gjatë diktaturës komuniste. Nuk besohet që në zgjedhjet e 10 parlamentare të penetrojnë edhe ata që kanë patur lidhje në të gjitha format me sigurimin e shtetit. Deri më sot, jemi mësuar që në media, por edhe në deklarata mes kampeve politike, të bëhen akuza të baza dhe të pabaza. Tashmë, kjo gjë është shumë lehtë e verifikueshme. Autoriteti për informim mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit 1944-1991 është duke funksionuar në atë mënyrë që askush nuk mund të shpëtojë së kaluarës nëse ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit. Prandaj, listat e partive që do dorëzohen në KQZ pritet të jenë të pastra. Mirë fare është që vetë partitë ta kenë bërë pastrimin e tyre, dhe kjo ka qenë shumë e lehtë për të bërë. Të paktën besohet se 3 partitë e mëdha, PS, PD, LSI, duhet ta kenë bërë këtë. Gjithsesi, ky është një proces që në vimësi pritet të shoqërohet edhe me ndonjë verifikim të fundit. E dyta, parlamenti pa kriminal. Nëse betejë e ilustracionit ka qenë e vazhdueshme në këta 30 vite, duhet thënë se ajo për dekriminalizimin është zhvilluar vetëm në këto 8 vjet. Dhe kjo merit i takon opozitës, specifikisht Partisë Demokratike. Me të drejtë, shumica e njerëzve e quan një nga fitoret më të mëdha në historikun e saj. Me ligjin për dekriminalizimin, pak besohet ose as pak që në listat e kandidatëve të ketë ende emra me të shkuar problematike me drejtsinë. Ndërkohë, me apo pa informacione se kjo mund të ndodhë, faktori ndërkombëtar, veçanërisht ai amerikan, ka qenë vigjilent. Ambasadorja Yuri Kim më 21 janar 2021 deklaroi: "Ne po bashkëpunojmë edhe me kryetarët e partive, duke i inkurajuar mbas edhe bezdisur pakës për të përmbushur detyrimet e tyre ligjore për të mos futur në lista kandidatë që ofendojnë votuesit, që nuk respektojnë demokracinë dhe që promovojnë korrupsionin. Kryetarët e partive duhet të heqin çdo lidhje ndërmjet krimit dhe politikës, dhe jo t'i vendosin ato në krye. Përgjegjësinë për të mbajtur larg politikës personat me rekorde kriminale, Yuri Kim nuk e ndal vetëm tek partitë politike. Nisur nga kjo, listat, të cilave do u jepet dora e fundit këtë javë, pritet të jenë më të pastrat në këtë aspekt që nga rrëzimi i komunizmit. E treta, parti të pastra. Ligji i dekriminalizimit sigurisht u hartua për parlamentin, por rrjedhimisht bashkë me të janë pastruar edhe partitë. Por duket se ende ka punë në këtë drejtim, ndërkohë që informacionet e diplomatëve të huaj kanë qenë për ndonjë emër të padëshiruar, por që është përfshirë në lista. Përsëri, ambasadorja Kim është ajo që ka bërë presion dhe partive duke deklaruar pak javë më parë. Në një kohë kur autoritetet shqiptare po përgatiten për zgjedhjet, është me rëndësi të risjell në vëmendje këtë shënim që është bërë nga sekretari amerikan i shtetit pas kontrollit me kujdes të informacionit. Sigurisht që votuesit shqiptar meritojnë më mirë se kaq. Kjo ndodh sepse që një listë përfundojë e pastër në KQZ, padyshim që ajo është verifikuar më parë në parti. Secila parti ka mundësinë dhe mekanizmat e saj për pastërtinë e figurave. Si PS dhe PD
ka ngritur komisionet të veçanta për këtë qëllim. Madje komisioni i vlerësimit të kandidatëve në PD është një nga risitë pozitive të këtyre zgjedhjeve. Por ajo që mbetet ende problem është mungesa e transparencës së financimeve të partive politike në këto zgjedhje. Një fenomen që ende duhet thënë se nuk është rregulluar në politikën tonë, pavarësisht se disa lider politik deklarojnë se partitë që drejtojnë janë transparente në këtë drejtim. E katërta, lista cilësore. Nëse një listë me kandidat nuk do të ketë në të emra të inkriminuar, me probleme me drejtësinë, me arsimim të dyshimt dhe me të kaluar pa bashkëpunim me shërbimin sekret gjatë komunizmit, sigurisht që ajo është një listë cilësore. Në vend të fortëve dhe atyre me probleme, pa dyshim që do të ketë emra të njohur për opinionin në fushat ndryshme. Nuk janë të paktë ata që mendojnë se në parlamentin e dal nga zgjedhjet e 31 marsit të vitit 1991 dhe parlamentit e dal nga zgjedhjet e 22 marsit të 1992-shit, cilësia e deputetëve në aspektin intelektual ishte shumë e lartë. Okej, por kjo ka një shpjegim. Në atë periudhë, të qenit deputet nuk ishte thjesht një angazhim në politikë, por një angazhim për të qenë pjesë e përmbysjes së një diktature. Çdo intelektual e shikonte si një detyrim angazhimin për të qenë i zgjedhur, sepse ntahej një epokë dhe niste një tjetër. Të mos harrojmë se përpos intelektualëve, pedagogëve dhe njerëzve të letrave, në atë parlament kishte të penetruar edhe disa që ishin pjesë e shërbimeve sekrete. Madje sipas kryetarit të Komisionit të Verifikimit të Figurave, Nafiz Bexhani, një politikan që shfaqej me pamje filmike me pardësi të bardhë, ishte bashkëpunëtor i sigurimit pikërisht në dhjetor të 1990-s. Kjo përfshirje e disa personave që më pas janë bërë deputet është vërtetuar nga 2 komisionet e posaçme të ngritura në atë kohë, me kryetar Hajri Mezinin në 1995 dhe Nafiz Bexhanin më 1997. Prandaj, duhet të themi se miratimi i ligjit të lustracionit pak vite më parë, nga kjo majorancë, padyshim që është një arritje dhe do të sjellë një parlament të pastër të dalë nga zgjedhjet e 25 prillit. 5. Emra të rëndësishëm edhe në vende të parëndësishme. Risia e këtyre zgjedhjeve është se në listat për kandidat për deputet nuk do të ketë më emra sa për formalitet. Edhe në vendet që një parti e ka të sigurt që nuk do të jetë fituese, emri i kandidatit pritet të jetë cilësor. Përvoja me parlamentin që mbyll punimet shumë shpejt është një nga më të këqijat në historinë 101 vjeçare të parlamentarizmit shqiptar. Largimi nga parlamenti dhe heqja dorë nga mandatit nga opozita solli që të merrnin mandatin e deputetit individ që ishin aty formalisht, sepse ishte shumë e sigurt që nuk do fitonin. Një pjesë pa asnjë formim elementar, me diploma të blera dhe me arritjen më të madhe në jetë se kishin emrin në një listë, arritën të bëhen pjesë e parlamentit, duke u bërë turpi i tij, por edhe turpi i historisë së këtij parlamenti. Imagjinojmë në një moment që në ato vende dikur ishin ulur Gjergj Fishta, Ndremjeta, Fanoli, Sejfi Vllamasi, Dritroa Golli, Recep Mejdani. Por në vitin 2018 u ulën edhe disa ignorantë që i dhanë shëmti parlamentit sa po hapnin gojen dhe nuk dinin të lexonin as atë që u kishin shkruar. E 6. PS e pastër. Partia që pati më shumë pasoja nga ligji i dekriminalizimit është Partia Socialiste. Në këta 8 vjet, janë jo të pakta rastet kur deputet dhe kryetar të bashkive rezultuan të lidhur në forma të ndryshme me krimin. Të dënuar në rinin e tyre, ata ndryshuan emra dhe mbiemra dhe u bën pjesë e politikës, por që u zbuluan nga hetimet që bëri opozita. Dhe pas verifikimeve, rezultuan që ishin të vërteta, duke sjell largimin e tyre nga politika. Deri në këto momente, kemi vetëm listën e drejtuesve të qarqeve, që besohet se ata do të jenë në krye të listave përkatëse. Dhe sipas asaj që është paracaktuar, drejtuesit e qarqeve do të jenë ata që do të propozojnë për listën e qarkut dhe më pas e vendos kryetari. PS ka në Tiranë si drejtues Erjon Veliaj, drejtues i fushatës. Elisa Spiropali mbulon zonën jashtë qytetit. Ervin Bushati, kryetari PS së Tiranës. Nga kjo nuk kuptohet që përveç Veliaj që është kryebashkiak dhe nuk do të jetë pjesë e listës, Spiropali dhe Bushati do të jenë 2 emra të sigurt. Ndërkohë, në Durrës drejtues është Ardian Çela. Në Elbasan, Tauland Balla, në Korçë Niko Peleshi. Në Vlorë Damian Gjiknuri, në Lezhë Lindita Nikolla, në Shkodër Ilir Beqa, në Kukës Safet Gjici, në Fier Gramoz Ruçi, në Dibër Olta Xhaxhka dhe në Gjirokastër Bledi Çuçi. Por çfarë tendence pritet të ketë lista e PS-s? Kush pritet të jetë dhe kush pritet të mos jetë? Vetë kryetari Edi Rama deklaroi pak muaj më parë se gjysma e deputetëve aktual nuk e ka të sigurt që do të jetë kandidat. E lajmëroi këtë më 1 shtator 2020, kur gjatë mbledhjes së grupit parlamentar në Elbasan, tha: "Troç fare, deputet jemi në sallën e kuvendit, ndërsa jashtë saj, nga sot, jemi kandidat për deputet. Kush nuk do të japë jo thjesht gjithçka, por gjithçka duhet, nuk do të jetë në atë formacion të ardhshëm." Në PS, të gjithë janë të ngrirë dhe me sy e vesh nga atje lart,
që pritet i bëj publike gjatë kësaj jave. Për shumicën, pritet të jenë ditë pritje në ankth dhe net pa gjumë. E 7. PD e pastër. E pastër nuk pritet të jetë vetëm PS. Në një nga takimet e saj në selinë e Partisë Demokratike, ambasadorja Yuri Kim bëri një deklaratë sipas së cilës Partinë Demokratike nuk e veçoi nga Partia Socialiste. Yuri Kim jo më kot tha: "Sot patë një takim të shkëlqyer me Lulzim Bashën. E lumtur të dëgjoja programin zgjedhor të PD-s dhe partnerëve. Unë nënvizova pritjet e SBA-s për kandidat të pastër nga të gjitha partitë. Këto pak fjalë lanë përshtypjen se diçka nuk kishte shkuar mirë me hartimin e listave dhe informacionet e ambasadës amerikane ishin të tilla që edhe në PD, e cila kërkoi dekriminalizimin e politikës, mund të kishte depërtime të atyre që nuk duhet të ishin në lista. Në media u përfol emri i Gjin Gjonit, gjë që u përgënjeshtrua po nga vetë PD. Në një deklaratë të saj u mohua kategorikisht kandidimi i tij, duke sqaruar me fjalët se nuk mund të kandidohet nga PD asnjë individ i cili është larguar nga detyra për shkak të vettingut, apo që ka dhënë ndërheqjen nga funksioni në drejtësi pas hyrjes në fuqi të ligjit të vettingut. Së paku, Partia Demokratike që inicioi ligjin e dekriminalizimit, për vete nuk duhet të ketë dhe nuk mund të ketë probleme të këtij lloji. Por kjo parti solli edhe njërisi në këto zgjedhje. Puna e Komisionit të Verifikimit të Kandidatëve, pavarësisht disa debateve dhe largimit pa të drejtë të disa kandidatëve, shërbeu si një sit e mirë për të gjitha ata që aspironin për të qenë deputet. Fakti që një pjesë nuk arritën ta kalonin këtë komision, do të thotë se puna e tij ka qenë e lavdërueshme. Pikërisht mbi listën që përzgjodhi ky komision, PD dhe kryetari i saj Basha do hartoi listën e kandidatëve. Deri tani kemi një listë drejtuesish si koordinator në Qarqe. Në Qarkun e Tiranës janë caktuar 8 drejtues. Aldo Pumçi drejton degët 1, 12 dhe 14. Jorita Tapaku është drejtuesi në degët 2, 3 dhe 10. Alfred Rushaj është në krye të degëve 4 dhe 8. Grida Duma është deleguar në Kavaj dhe Rogozhen. Agron Shehaj është në krye të degëve 5 dhe 7. Albana Vokshi në degët 9 dhe 11. Belind Kolliçi në krye të degëve 6, 13, 15 dhe 16. Flamur Noka në Kamës, Paskuqan dhe Vorë. Edhe më interesante është ajo e drejtuesve të qarqeve të tjerë. Në Kukës është Flamur Hoxha, në Shkodër Helidon Bushati, në Lezhë Mark Marku, në Durrës Edi Paloka, në Dibër Xhelal Mziu, në Elbasan Gazmend Bardhi, në Korçë Edmond Spaho, në Fier Enkelejda Libeaj, në Vlorë Bujar Leskaj, në Gjirokastër Tritan Shehu, në Berat Tomora Lizoti. Brenda kësaj jave pritet që bashkë me këta të jenë plotësuar edhe emrat e të gjithë kandidatëve. E 8. LSI e pastër. Lëvizja Socialiste për Integrim, të paktën zyrtarisht, ka deklaruar se të ikurit kanë bërë një lloj pastrimi në këtë parti. Nuk dihet saktësisht se çfarë ka ndodhur me disa deputet të saj, si Lefter Koka, Nasip Naço dhe Gledion Rehovica, por fakti është që LSI nuk i ka më ata në lista, dhe ata janë bërë pjesë e Partisë Socialiste. Në aspektin e pastërtisë, LSI ka një avantazh në krahasim me partitë e tjera. Shumica e kandidatëve janë të rinj në politikë, por të rinj edhe në moshë, kështu që ata nuk kanë qenë as bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit dhe nuk kanë bisupe as të kaluar të errët. Deri tani, edhe për këtë parti janë bërë publike drejtuesit politik në Qarqe. Në Tiranë janë përparim Spahiu, por duket se qarkullojnë për të qenë kandidat edhe vetë zonja Monika Kryemadhi, Nora Malaj, Silva Caka, Klajda Gjosha e të tjerë. Në Vlorë është Luan Rama, në Lezhë Agron Tusha, në Shkodër është Agron Çela, në Fier Keidi Mehmetaj, në Elbasan Monika Kryemadhi, në Durrës Elona Guri dhe Bahri Shaqeri, në Berat janë Ardit Çela dhe Bernard Nonaj, në Gjirokastër Vangel Tavo, në Dibër Hajri Laçi dhe në Korçë Endrit Brahimllari. E 9. Parlament pa kërpërata. Në 109 vjet shtet, nuk ishte parë që një deputet të fliste live në atë farforme si një grua që nuk lexonte as shkrimin që ja kishin përgatitur të tjerët. Fjalën korporat e tha kërpërat, dhe nga kjo mbeti edhe deputetja e kërpëratës. Ky është parlamenti aktual që turpron jo vetëm ata deputet cilësor që janë aty, por edhe zgjedhësit. Sigurisht që më 25 prill nuk besohet se do të ketë dikush që as të afrohet listave. Pak ditë më parë, në emisionin tim, më bëri përshtypje një jurist 35 vjeçar me emrin Vojo Bregu, që e kisha ftuar në studio. Pjesë e LSI-s, ai deklaroi se kishte kërkuar vetë që në listën e kandidatëve në Qarkun e Tiranës të ishte i fundit, pra i 36-i. I arsimuar mjaft mirë, i artikuluar, ai punonte në studio ligjore. Sigurisht që ai nuk do të jetë fitues dhe nuk do të jetë deputet në këtë zgjedhje. Por ama,
Me këtë kuptohet se parlamenti dal nga zgjedhjet e 25 prillit nuk do të ketë ignorant të tipit korporata. Nuk është fitore e vogël kjo. E 10, institucione të pastra. Pastrimi i listave të kandidatëve për deputet, sigurisht që sjell jo vetëm parlament, por edhe institucione të pastra. Ato nisin që nga qeveria deri në institucione sekondare e terciale, që pritet të mos kenë më ish bashkëpunëtor të sigurimit apo me të kaluar me probleme me drejtësinë. Rrjedhimisht, ne nuk do kemi më ministra, zëvendësministra, drejtor, nëndrejtor e deri specialist në administrat që të kenë qenë pjesë e kësaj problematike. Padyshim që kjo është një nga rritjet më të mëdha të këtyre 31 viteve pluralizëm demokratik.